Kishte shumë dëmër. Domethënë u vra shumë apo? Jam këtyr këtu valla, çaj kanë dorë këtu dëgjoj. Ja, këtu po jesh edhe në para. Ai është në rregull valla, sa pa kanë djalë. Ne këtë djalë i shoh vendi si njësh, është. Ti erdhi pa dokument pa gjë, apo një